Mirë brama dëgjues të nderuar të Radio Lirës, mirë se erdhët në valët e radios tuaj, mirë se erdhët në emisionin e rregullt javor Mysafiri së dieles. Ky emision realizohet në studion e Radio Lirës në San Luis të Francës. Me ju do të jem unë, miku juaj Agim Gashi. Mirë brama njerë të dashërme që mirë se erdhët në emisionin e Mysafiri së dieles. Shpresoj që keni kaluar një javë të bukur dhe keni kaluar gjithsesi dhe sot një ditë të vikendit të bukur. Uroj që t'jeni tashme ne bashkarisht dhe gjërën e orën 22 sot do të zgjatë ky emision, të kaloni çaste të bukura me valët e Radio Lirës me emisionin Mysafiri së dieles. Pa humbur kohë, pra, do të ju njoftoj që siç jeni njoftuar edhe nëpërmes lajmërimit në faqen e Facebookut, pra tek grupi i Radio Lirës, sonte kam nderin të kem këtu në studio dy këngëtarë vërtet të shquar, dy njerëz të cilët kanë kushtuar gjithë jetën e tyre dhe po i kushtojnë këngës së mirëfillt shqipe, këngës folklorike. Me mua në studio është pra këngëtari dhe rapsodi Dalip Sulejmani dhe këngëtari e rapsodi Bajram Aliu. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët të nderuar. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma njëherë, ju falenderoj në emër të stafit të Radio Lirës, në emër të dëgjuesve të cilët janë duke na ndjekur të Radio Lirës, ju falenderoj për zemërsisht që e keni vendosur dhe keni pranuar ftesën që të jeni bashkërisht me dëgjuesit 2 orë pranë valëve të Radio Lirës. Me gjithë dëshirë do ta bëjmë, as ta kemi mundësi dhe as sa dim. Edhe njëherë ju falenderoj, ju dëshiroj mirëseardhje, ka një çaj pjau afroj këtë, nështë për fillim, dhe do të vazhdojmë kështu, të dashur mes që ju njoftoj që emisioni është i drejt për drejt dhe ju mund të na shkruani në Viber dhe në Skype-in e radios, pasi që për të ju pranuar nuk kam mundësi me të vetmin kusht, me të vetmin qëllim, sepse kam frikë që do të kemi probleme në rrjet dhe mund të na shkaktoj të lashe, e të mos dëgjohen dëgjues, po mendoj edhe mysafirët që i kemi këtu. Andaj ju ftoj për mirë kuptim, mund na shkruani për pyetjet, për përshëndetjet tuaja, ne jemi këtu dhe do t'ju mirëpresim. Vetëm t'ju njoftojnë pika të shkurtëra se të dy rapsodët, të dy këngëtarët vinë pra nga Gjermania ku jetojnë përkohësisht, por gjithsesi këngëtari, rapsodi Dalip Sulejmani prej ardhen e ka do të kalin në Shkup, ndërsa Bajram Aliu në Ferizaj, dhe vërtet jemi shkep kështu në për Evropë, megjithatë Radio Lyra po na bashkon dhe urojmë që një ditë të bashkohemi edhe në natyrale, edhe në trojet tona etnike shqiptare kudo që jemi. Vetëm të shoh sepse po më duket kam pak sa dëgjuan disa, po të shohim ku është problemi, ndoshta tek unë, megjithatë atëherë shkojmë po edhe një herë do të vazhdojmë, do të bashkëbisedojmë të dashur miq, të dashur pra këngëtar, do të bashkëbisedojmë lirshëm, spontanisht deri në fund të emisionit, por gjithsesi fjalën kryesore do t'ja lëm këngës sonte dhe besoj që jeni të gatshëm edhe ju që dëgjuesit tanë të kënaqni dhe vërtet ju sjellni emocione me këngët e tuaja. Me gjithë dëshirë. Faleminderit. Vesh na tregojnë ku mund t'ja fillojmë. Faleminderit. Para se me shku me pyetjet, lirisht mund të filloni me një këngë ose dy sot, një ose dy, dhe mandej do të rikthehemi të bashkëbisedojmë. Unë mikrofonin po e mbylli që mu dëgjoj ju më mirë dhe vetëm edhe një herë ju kërkoj, ju falenderoj shumë
dhe ju vërtet ju falenderoj në emër edhe të stafit edhe të dëgjuesve dhe ju dëshiroj suksese gjatë emisionit dhe uroj të kalojmë bukur. Me ndërqofsh, edhe u knash të ngu, kurse e bëjmë punën për të knash njerëzit. Faleminderit shumë. Atëherë urdhani lirësht. Do ka filloj me një këngë vjetër për Glorike si që për Gloristët e vjetër.
se mengur hyrjetin, ja isha boshen se fetin o tekun. Ai, isha boshen se fetin o tekun. Shqiptar, ja kom po në shërri. O zemra ju knuftë gjithmonë. Zemra ju knuftë, besoj që së më dëgjuat se këshet jena të shku me telefon, besoj që tash po më dëgjoni, apo? Po. Zemra e knuftë edhe njëherë se ju thash pas kongës edhe knufshit gjithmonë. Vërtet, na keni knoqë dhe kanë fillu me orë përshëndetjet e pora, na shkruan nga Mitrovica, Baci Sokol, thotë ju përshëndes, i nderuar Agim, përshëndes Mysafirit, na knaqet Zoti ju ruajt, ju thotë Baci Sokol. Faleminderit, ashtu edhe na përshëndesëm përzemërsisht. Dhe për shfrytëzoj rastin, Agim, me ju përshëndes të gjithë stafin e Radio Lyrës, faleminderit që na ngoni, për e dyta edhe një punë edhe një vepër shumë e mirë që po hapni radio e tjera punë që i takojnë kulturës shqiptare. Do me thonë, për ta shfrytëzoj këtë rast, pasi jemi drejt për drejt, nëse më ndëgjon shoku, punëtori, po edhe këngëtari në Shkup, Gjemal Buqi, që është i palodhur në këtë lëmi të kulturës shqiptare. Ne përshëndesim përzemërsisht, ashtu edhe unë, Bajram Aliu. E përshëndes edhe në mikun e nderuar Gjem Buqi, Gjem Majlin, pra atje në Ilirid. Dhe vërtet është kënaqësi, unë nuk kam vizituar ende, po do të shpresoj që shpejti do të jem edhe në odën e tij me siguri, ju ndoshta keni pasur rastin me këndu në odën e mikut Gjem Buqit, pra në Ilirid. Urojmë që ndoshta verës takohemi atje, pse jo? Po. Veç nosh me kon spori, shëndeti tani të vinë gjitha. Atëherë do të mos harroj ta përshëndes edhe njeriun i cili vërtet na bëri të mundshme të kontaktin mes juve dhe që ju sonte të jeni këtu. Është i nderuari këngëtari Bajram Aliu, cilin e falenderoj shumë që jeton në Austri, e falenderoj përzemërsisht dhe e përshëndes. Gjithashtu edhe unë, edhe Gjithashtu. Po, edhe zemra e knoftë. Zemra e knoftë edhe ti, ju do të shkonim duket edhe amerikan, vetëm lejoni të lexoj edhe një përshëndetje që na vjen pikërisht nga miku jon i përbashkët Bajram Aliu. Shkruan përshëndetje për ju i nderuar i Zoti Agim, përshëndetje dëgjuesit dhe veçanërisht përshëndes dy këngëtarët, zotin Dalip Sulejmani dhe Agim Aliu, duke i falenderuar që na nderojnë neve si dëgjues të Radio Lyrës pyetja. Kisha vërtet për zotin Sulejmani, kur do kemi ndonjë këngë të re dhe krejt për fund, zemra ju këndoft shahira me respekt Bajram Aliu. Ja. E përshëndesim edhe ne Bajram Aliun, sa i përket këngës të re, faktikisht nuk është e re, teksti është i imi. Kënga është e përbërë prej 5 strofave, është e shkruar që nga viti 1997-98 vetë nga unë. Por e kam pas në YouTube e hjeka se incizimi ishte i zërit shumë dobt, shkaku që do ta bëj, do të thom këtë vit edhe tash nuk shkon një muj dytë që do ta qes si projekt. Këngë tekst, do të thon për Zahir Pajazitin, atëherë ajo vrat dikun kara dëshmor në janar 1997-s, do të thon ka 98 kënga ka qenë shkruar për meje. Edhe njëherë falenderojmë këngëtarin dhe mikun Bajram Aliu dhe juve gjithsesi për përgjigjen që jeni. Po i jemi duke shkuar drejt për drejt në Facebookun e Radio Lyrës, e falenderojmë kolegun Baliu që është duke na bërë këtë të mundshme dhe i falenderoj atje që janë duke na ndjekur me sa i shoh. Është kolegu tjetër Agim Gashi nga Suedia, Ramadan Buliqi është nga Brukseli, mandej Ahmet Zeshiraj nga Lucerni, mos gabosh e Zvicrës,
dhe është bari shyti mandej po kemi edhe kushëririn Kemal Gashi nga Lioni i Francës, edhe mikun Baliu gjithsesi. Po ne para se ose do të shkojmë edhe me një këngë dhe vërtet do t'ja fillojmë të bashkëbisedojmë pak, në mënyrë që po shkojmë edhe me një këngë se dëgjuesit jam i sigurt që tamam fillon me marrë kështu atë me thithë vërtet një zaj i bukur i të dyve dhe në interpretim i bukur i veglave muzikore, andaj vërtet po ta dëshirë edhe njëherë fillimisht shkojmë edhe me një këngë dhe do të rikthehemi. Okej, faleminderit. Shpresoj se do të vjeni ti, o me kryshërmimi natë dhe ti. Jo si dikur atëherë e kem kryshërmimi natë dhe se. Jo si dikur atëherë e kem kryshërmimi natë dhe se. Ushtarun po shkojnë e vlor, ushtarun po shkojnë e vlor, e vlor ja ku jenë Kosovë, e vlor ja ku jenë Kosovë, e dur ca ku jenë Drenit, Drenit ca ku shkojnë konflikt, hej një me t'na o verke dit. Ushtarun po shkojnë e vlor, ushtarun po shkojnë e vlor, e vlor ja ku jenë Kosovë, e vlor ja ku jenë Kosovë, e dur ca ku jenë Drenit, Drenit ca ku shkojnë konflikt, hej ju me t'na o verke dit. Mushnaj gotat mera ki, perché dito grem doli. Mi se vieno shekuiri, oj gjan shqiptare ne një shpi. Se vieno shekuiri, oj gjan shqiptare ne një shpi. Epe janë shkon për vet, ke tovari shkon jani, kulqina ku jem Prishtin, e ju me t'na o përke ti. E shkodrani vjene pe, e shkodrani vjene pe, epe janë shkon për vet, epe janë shkon për vet, ke tovari shkon jani, kulqina ku jem Prishtin, e ju me t'na o përke ti. E ju me t'na o përke ti.
falenderojmë edhe një herë ju falenderoj ju për gëzoj. Vërtet këngë e bukur, por edhe interpretim edhe më i bukur, andaj zemra ju kënaqet gjithmonë. Bashk, faleminderit. Do të shkojmë, vërtet na kanë vërshuar përshëndetjet dhe kam dëshirë t'ju japim hapësirë edhe dëgjuesve, besoj që jeni edhe ju për dhe na ka rritur nga Danimarka një përshëndetje nga një mjekimi i nderuar që respektoj, është i nderuari për Rahman Shyti, shkruan përshëndetje Radio Lyra, përshëndetje e veçantë për mysafirët tuaj dhe tant e zere ju këndoft gjithmonë. Faleminderit edhe na i përshëndesim. Zemra, vërtet zemra ju këndoft gjithmonë, sepse por me këta telefonat nga pak po bëjmë ka pak gabime tonë, po ashtu ka dashur thotë dhe ju lumt ka shkruar 2 herë ju lumt. Faleminderit. Na ka arrit po kërkojmë tjetër. Po. Kërkojmë tjetër se mund të bëjmë edhe gabime kajherë. Ja, emisioni është i drejtë për drejtë dhe e kuptojmë edhe ne, edhe dëgjuesit asnjë gabim, atëherë çdo gjë këtu shkon drejt për drejt, ne s'kemi pas para përgatitje dhe çdo gjë është spontane. Dhe kjo është vërtet është e bukur dhe nuk ka kurfar problemi, njerëz jemi dhe nganjëherë na ndodhin, po jo, asesi çdo gjë ka shku mirë, çka është mas me rëndësi që vërtet ose Dalipin mangel fati dohoni pak e me të vërtet po e kemi lënë cigarën dhës, na falin gjithë. Ja, s'ka kurfar problemi i të falunin. Ju përshëndetje na vjen edhe nga Viktori që na shkruan nga San Galeni i Zvicrës, shkruan përshëndetje Radio Lyra dhe përshëndes mysafirët e tu dhe kaloni sa më mirë, na shkruan Viktori. Faleminderit. Vetëm të lexojmë rand edhe përshëndetjet, ne kemi edhe përshëndetje dhe do të vazhdojmë kështu. I përshëndes këta Bilbila, i përshëndes shumë. Një këngë për flamurin e ka kërkuar Baci Bajram, është edhe ky sikur Baci Sokol janë këta ish minator të Trepçës dhe vërtet i kemi pasuri të radios sepse kemi dëgjues të rregullt, andaj i përshëndes edhe një falenderoj Baci Bajram, pra ju ka përshëndet shumë dhe ka kërkuar mos harrojmë kur të vjen radha nëse keni në repertuar një këngë për flamurin. Atëherë do të shkojmë edhe tek i nderuari Burim Caka, pra na ka kthyr ju lumtë, po të them Agim Drenica i madh ja din ranin dhe odën u kënaqa. Faleminderit shumë e falenderojmë mikun Burim dhe vërtet e falenderoj që ne ka sjell ta Bilbila siç e tha dhe Baci Bajram, dhe unë për veti po kënaqna, po seriozisht siç më ndodh mua në për emisione. Jam duke ja ngul syt orës, po mundon aminal mos më ik dhe po ec shumë shpejt. Atëherë do të shkojmë të fillojmë bisedën me juve të nderuar dhe pyetjen do t'ua bëj të dyve të njëjtën dhe njëri kur e përfundon mund të përgjigjet tjetri, do të thotë çdo njëri për po kështu t'ja bëjmë një farë radhë, po shkojmë edhe pse më duket më i ri i nderuari Dalip, po do fillojmë kështu me të nderuar. Po, Dalip për juve, mandej edhe Bajrami dhe kështu bashkëbisedojmë rregullisht. Do të bëjmë një pyetje, për pyetja vlen për të dy. Atëherë, kështu pas dëshirë me të vërtetë me ditë fillimet e tuaj juve, do të thotë si fëmijë kur keni qenë të vegjël, si keni ardhur në kontakt me veglat muzikore dhe kur keni filluar njëherë këndoni pa vegle apo si ka lind, a ka lind kënga bashkë me veglen apo sepse njeriu vërtet si t'ja nis me folje dhe kënon, po se na kënojmë edhe na që s'dim, po është fjala vërtet me kur keni filluar me ndin shpirtin tuaj këngën kështu. Po, faleminderit. Për pyetjen. Unë si pjesëtar çtash që po kënoj, fillimi i këngës ose fillimi që me më marak kënga, veçanërisht kjo folklorike, kam qenë 14 vjeçar, kemi qenë pak si shumicë fëmijë, por kisha dëshirë të blej një qifteli. Edhe kisha një kojshi, ata ishin Dinarica mbi emrin, do shta më dëgjon ai e din.
edhe e lutë babën të ma blenë një qifteli, se të shkolla, na qëshin me knu atër me mandoline, e kujdi unë qka, shoku Tito, ne t'jemi betuar, e kujdi qka, edhe mini marak muzika t'i qka, edhe e bleva qiftelim qysh 14 veçar. Sa do ku do, pak gisht aty e lujt edhe fillova të kënoj, normal që i dol për me janis një këngëtar si fillestar me kënu, duhet me pas dikan ma të vjetër. Shembull në atë ko kemi ndëgjur Ashimsharën, të Drenicën, Bitë Serrës, Augustini, dikur edhe që ashtu pakat dikur thash ta qes temën ta marrë, se ajo është e huja e tyne. Edhe pastaj në moshën ma të vjetër me shokët disa atit venit, edhe përja përmeni edhe emnin me Shira Demi, fillum të kënoj inqizime në për radio, edhe ma vonë u kyqa dhe bona antari i Pelikuqës së Shkup, shoqërisë kulturale artistike, e ashtu me raft. Do me thonë, mosha 14 veçare ka qenë fillimi i imi, sa i përket këngës. Urno Bajram pak. Unë del shumë gatë me prezentu gjithë reportarin tim tjetës. Kam fillu si thmi i vogël 7 vjeçar me instrumentet mira. E kisha në gjak qiftelien. Po, nuk dija, po ndashta kemi ndërprerje. Nuk e di ku është problem. Po më duket keshim një ndërprerje. Vetëm po Qajnë qifteli tani janë isa s'kisha një të blej. Għalde kuha e vitë għalde katë. Kamarova një vetë. Po, që tita si përë. Po, që të e regullu te për në gjak qiftelia, nga folklorike, e të fillu tani edhe të maroj vetë, e tani në që ati vërati kur. Me prezentu fa te për dhe storje. Ja kom nis pe instrumente më marë, në moshën 15 vjeqare, 16, atëherë kom fillu dhe të këndoj ka pak. Atëherë edhe me duzoni si për vegle mjeshtër, zona me gjithë këngëtarët ka pak të marë me tana. Edhe deri sot mo, që se kom nërë kur, kom knu me Agim Elmazin 19 vite pa ndo kur. Tani kom knu me Gjemal Pukën, shpirë të Ramet i pastaj, ka vdekur, Ramet Li. E që shtu më ka shku jetë atash jam diaspor që të me Dalipin që ofër 22-3 vite i kem bashk. Po më nëmë për veti me knu pak për dashamije, për ata që na dojnë, ata që na respektojnë, gjithmonë jem për ta, tjeri se ta kem frymën. Po, falenderit shumë edhe për përgjegjet. E qojmë gatë, po e të projmë se... Jo, asëse, ne do të bisedojmë, po dhe do të këndojmë, do të kemi kohë lirisht, nuk është gjatë, po dëgjuesit kanë dëshirë të njohin, po ka shumë kështu, edhe pse ju njohin ata dashamirët e këngës folklorike, ju nuk keni emra të panjohur, po gjithsesi ka dëgjuese që vinë për vendeve të ndryshme dhe kryesisht tek radio dëgjojnë mërgjimtarët, andaj nuk është të tepër të vërtet dhe është mirësardhë të ju njoftojmë edhe nëpërmes volëve të radio Lirës edhe me dëgjues të tjerë. Po jam ti me zonë në tonë Kosovë më kanë njoft prap me njohin alo edhe si mjeshtër i vegla i punoj gjitha veglat për gjithësi. Shumica e di, besoj që e di. Po do të folim edhe për do të vim edhe tek ajo dhuntie juaja, tek mjeshtëria e tek dhëndurit dhe të vërtet të ndërtimit të vegla muzikore. Po kemi shumë përshëndetje edhe në Facebookun e Radio Lirës, ku jemi duke shkuar drejt për drejt dhe atje na kanë përshëndetur
Po, edhe tjena ka përshëndetur i nderuari Baci Sokol nga Mitrovica. Gjithashtu edhe miku Rahman Shyti, përshëndetje Radio Lyra, përshëndes miku im i respektuar për ju dhe gjithë dëgjuesit tuaj dhe mysafirët. Një përshëndetje prapë Baci Sokol, mandej vjen një përshëndetje nga Lioni, na ka adresuar, na ka drejtuar edhe kushëriri Agim Gashi. Dhe një përshëndetje na vjen nga Suedia dhe pikërisht nga kolegu dhe miku Agim Gashi, ka shkruar përshëndetje për të gjithë dëgjuesit e Radio Lyrës. Përshëndetje edhe për të ftuarit në mikrofonin e Radio Lyrës, këngëtarët Dalip Sulejmani dhe Bajram Aliu. Një preferencë muzikore për Selman Kadrin, thotë, verzioni i shkurtër, ju faleminderit shumë, ka shkruar i nderuari pra Agim Gashi. Po? Falenderimin e bo. Po, se s'po jo lëmë mundësi, s'pjap vërtet mundësi të falenderoni, na ka shkruar edhe prapë Agim Gashi, kushëriri im nga Lioni, thotë, i lumt sa zot të ëmbël si bilbili paskan. Po, një përshëndetje na vjen edhe nga kolegu pra dhe menaxheri i radios është Hysni Baliu, i cili shkruan përshëndetje miku Agim për ju si edhe gjithë dhe mysafirët e Radio Lyrës. I falenderoj këngëtarët që na nderuan, zemra ju këndoft. Faleminderit. Një përshëndetje na vjen nga vëpërtali i Gjermanisë dhe shkruan Jakub Islami, një dëgjues i mirë, rregullt, shkruan përshëndetje miku Drenica për ty dhe shahirat, nëse ka mundësi këngën e Selman Litës të ma këndojnë tungë kaloni bukur. Vetëm të regjistroj këngë të ndoshta juve të ja letoj pak se mund të harrojmë ndonjë këtë preferenca, nëse keni në repertuar, nëse jo nuk ka kurrë problemi, po gjithsesi të mos ju ngelim borç edhe dëgjuesve. Për Selman Litën mos ndërprej, për Selman Litën unë për veti nuk e di. Edhe Bajrami me që e dim, po gat. Edhe shumë me gat. Po është gjatë pak. Se ka rast ai kolega që zëtetën në herë. Mos ka i Wuppertalit. I Wuppertalit. Po. Atëherë do ja s'ka kurrë problemi, do të shkojmë shkruan Halim Kabashi, nderuar përshëndetje dhe nga edhe ne për te oqeanit, për ju, për mysafirët e emisionit tuaj, si dhe gjithë dëgjuesit ju lumt. Me siguri ky është nga Amerika ose nga Kanadaja, sido që tjetë, nuk e dia, kam ndoshta në ndjek ka kohë, por për herë por mu më duket që në vërtet jo. Jo, ky është nga Amerika, sepse ka bosh jepo e ndërrova mbi emrin, është një dëgjues që kohëve të fundit na u ka lajmëruar dhe vërtet na ndjek. E përshëndesim për zemërsisht nga Amerika e largët, pra shkruan Halim Kaleshi është kë. E falenderojmë shumë që është me ne dhe ju ka përshëndet dhe ju ka përgëzu. Faleminderit. Faleminderit, gjithashtu një përshëndetje vjen nga Ahmet Zeqiraj nga Zvicra, përshëndetje Radio Lyra, ju përshëndes juve dhe gjithë stafin e Radio Lyrës, kudo që vërtet kushdo ditë po na arktoni me këto programet e mira. Njerët të përshëndes këta shahirat me këtë zë të bukur bilbili, përshëndes gjithë dëgjuesit e juaj Ahmet Zeqiraj Glogjan e Lucen. Me ne është edhe një mik i nderuar dhe faktikisht është gruaja është daja i gruasime i bashortës, pra Gjeladin Haxha nga Finlanda atje, na përcjell është taksist dhe në vendin e punës për momentin, e përshëndesim, i dëshirojmë vozitje të rehatshme dhe qaste të bukura në vazhdim me programin e Radio Lyrës. Me ne është edhe një poet këtu nga Franca dhe është nderuari Ram Bashota. Thotë ju përshëndes Radio Lyra dhe mysafirët në studio. Sepse ndoshta ju mora pak hapësirën, po me të vërtet ka shumë përshëndetje të lexoj edhe me ne janë edhe nderuari miku nga Drenica është gjithashtu Abdul Sinani dhe është nga Ilirida dhe është poeti i njohur Nehat Yahiu, me siguri keni dëgjuar e njeni, po është me ne, përshëndesim për zemërsisht dhe i dëshirojmë qaste të bukura. Kjo është nga Orizara, më duket, apo ndoshta kam gabim. Në atja ju kemi pasur mysafir, po me të vërtet ka pak edhe mosha për bët vetën, po i harrejnë ka pak.
Gjanat megjithatë e falenderojmë dhe e përshëndesim për zemërsisht. Po i dëgjuat gjatë këto përshëndetje, shkojmë me radhë edhe një përshëndetje na vjen vetëm pak nga i nderuari rapsodi dhe këngëtari Haxhi Haxhia, thotë përshëndetje që jeton në Suedi. Përshëndetje dhe një mbrëmje të bukur për ju Agim, stafit tuaj të mrekullueshëm e të gjithë dëgjuesit të Radio Lyrës. Posaçërisht një përshëndetje të veçantë për rapsodet e nderuar që po na arktojnë e po na kënaqin sonte. Shëndet, paqen i falenderoj edhe një herë që sonte janë me ne dëgjuesit e Radio Lyrës. Faleminderit gjithë të mirat, një këngë sipas dëshirës nga repertuari i tyre. Faleminderit. Shkruan pra ky është rapsodi këngëtari Haxhi Haxhia dhe vetëm të shkruaj, sepse ndoshta ju nuk keni mundësi, kam harruar më thon, ta keni në letër të shkruani këto kërkesat nëse keni mundësi, po jo do t'i shkruaj këto dhe do t'ju tregoj më andaj. Në radhë është në vërtet është edhe një përshëndetje që na vjen nga Baci Sokol, pra ish menatori Trepçës, thotë a bani këngë për Osman Sefen, Mysafir të nderuar. Nuk keni, do të thotë asë njeri gjithsesi nuk është, do të thotë mbrana mundësive kur kemi, kur s'kemi dhe ju falenderojmë edhe një herë Bacin Sokol. Jo, një fjalë popullore thekë njëri ma mirë me hongër kep se me hi laknave. Mirë ki. O, është edhe e kënga u plak, ka unë u plak sharkia, po s'dihet. Po, po. Po si do që tjetë ne gjitha këngët janë të bukura, keni në repertuarin tuaj mjaft këngë dhe unë tash ishim tek fillimet tuaja dhe ajo kujtohet, tash pyetja është për të dytë, po filloj me Dalipin prapë, ju tham kështu në emër se po më duket më u largu mi bo zotëri, unë ja kam mërzi se jemi pavarësisht një gjenerate dikon edhe neve na ka met kështu. Po ai ju kujtohet paraqitja e parë në ndonjë koncert, në ndonjë darsëm, për herë të parë kur keni kënduar kështu para masës ose publikut ose në vot para burrë. Po. Vitin nuk e di mirë, veç parafërsisht muna me pas të 17 vjet. U banka një darsëm me një fshat ku është i lindur babai jem. Ajo është kufi me Elesanin, kufi me Kosovën, Graçan është. Atër, ai fshat ka qenë me plot shtëpi, tash s'ka asnjë. Unë si i ri atje pushimet e verës si kalojsha edhe ashtu që patnodh një darsëm, unë që të vinë me veti. Edhe patënar do këngëtarët aty të venit, edhe më shtin mu me kënu, vetë. Ai si i ri, ndoshta s'kam pas as lidhje, mirë për zoni i ri e munat vjetrin, se është zoni i pastër, zoni edhe janë nisën me duar trokitja, edhe një edhe që atë janë nisë edhe hupi trema, si të edhe. Hupi edhe, që ajo është rastu i parë, ku mendoj që kur e kam fillu para aty në këngëtarëve që kënëshin si grup, më duket se maj kuqja u pata bo unë sa e të piki që ka ishte aty. Po, u deshke me janisë. Qaj fillim a ka një imi, që e maj men. Po për juve, Bajram e nderuar? Po, të unë e ka shumë, fillimin e kum pas në rrethin e Ferizajt, për herë parë kanë qenë për në fshatin Pleshin, për herë parë me Remzim Mustafën, e shumë tjerë, tani tjerat me radhë vinë, 5 herët mo, kur nuk e kum nalë, kum shku regullisht e sa kum dalë në diasporë. Do më thonë, jem konë i regullt. Jo lumë, po, a ju kujtuat në ndonjë ndodhje, nëse ndonjë ngjarje të ndarësme, kur keni kënduar? Në një moment, për shembull, në një moment që duhet me veçu, ndoshta në rast kur i ndi, ndoshta keq, ndoshta mirë, ndoshta që na bë pak sa edhe neve dhe dëgjuesit me qesh ndonjë si të rime. Po isha të pasur në Pleshina e u kom kënaqësia më e madhe imja. Atëherë i kënaqshëm i do këngë për Fadil Hoxhi, atëherë s'ka pas edhe tjera këngë. Normal. Edhe me këngë rapsodet vjetra, këngë historike, këngë heroike, ty në herit, gjitha këngët
Unë i kom bërë do vite, besa edhe shumë kohë kom harru dhe më kanë dalë më prej memorisë, nuk e marrë memoria. Tash pra, Agim, unë të tregoj një rast me Selajdin Miftarin Salushi, pra. Po, ke njohim edhe përshëndesim edhe Salushin, e kemi pas disa herë ne këtu në radio. Po. Ajo si këngëtar ka një vokal të veçantë, mirë, po kemi qenë edhe afër prej të Thenishin, jemi taku në Kërçovë, në atje kam punu një 5 vite. Edhe shkoshmi na për darsma, me një darsëm shkup, ja nisëm është një këngë Agim Gashi një trim shkret, po i venireni me dal një bet, po i venireni një bet me ruhe, në Alamani që t'i ka shkue, pëse s'ma merë patin mu e këj diu, edhe duhet me e vjerë, dikur këtë Agim Gashin, me e vjerë, e qëtash s'mu kujto ka as mu, as atia e kemi vjerë, as e kemi vjerë. E unë edhe po i biqis dhe lisa e sharkisë edhe ka njerë për nërë, thëmë, e vjerën be? Të unë e jo. Po thash, unë e jo. O po tha edhe një herë, se bo në me tha edhe 2 herë me vjerë, ajta, i vjerë se i vjerë. Ajra, rasti parë. Tash edhe një dyti, në Kërçovë, thash 5 vite kam punu me knuna, pa, bajgi, edhe dashma në Kërçovë janë interesante. Melosi i ty në është interesant, 3 persona knojnë, edhe pa vegla, këtë si cilat vijen e vetë melodike, do me thonë interesant, edhe ne knojshme në thërsh. Edhe ishin 2 vllazni për një fshati, edhe të mëdha ishin, janë Zvicër, Alimi edhe Shahipi, me nguj për shëndes. Edhe nisën në urën e shet me këtu. Urën e shet, edhe një shok i aty në Aliu, ai pak kishte probleme me të folur. Pengesa shumë, këtë bëlban që edhe me. Mirë po shumë gjali mirë edhe për i përcjell me violin. Ja nisën urën e shet, kur mërin ati të ura, 3 ditë që janë shem ura, ja nisën me punu ato, këtyne që kujto ke as ati Shahipit as Alimit që ka përqie plak dërvishi që ka thonë punë e marë 3 vllazni. Nuk ju kujto ke me plasë edhe metër në ta i murën allatet shkun ke shpaja, pike shpaja shkun ke ura, pike ura u këthen ke shpaja, pike shpaja shkun ke ura, metën, hiq, veç shkësh në shpe, të ura në shpe ur, dikur kja alia tu i ra violinist, lere tha me ura, tha, hiq pa ur, bane. Edhe qaj, ka momente interesante edhe, odat jo që kimi knu e jam knashën, ajo është qëtër send, për dhe ka muhabete, njerëzit ndryshëm, kategoria të ndryshme, humor, mesele e tjera. Po, gjithsesi faleminderit për këto vërtet edhe këto tregimet bukura që besoj që edhe dëgjues të keni disponuar, por ne jemi duke shku drejt për drejt edhe në YouTube dhe nga atje na përshëndet një dëgjues është nderuar, ndoshta mund ta njihni ju, ndoshta jo, por shkruan Xhavet Xhaferi, përshëndetje. Jam shqiptar, zemër shqiptar, i përshëndes ta 2 këngëtarë të mrekullueshëm, Bajram Aliu dhe Dalip Sulejmani. Baca Bajram është një mjeshtër i madh i vegla muzikore. Jam shqiptar, prapë ka shkruar zemër shqiptari islami nga Kaseli. Islami pra të qenka, po në adresën është atje Xhavet Xhaferi, ndërsa ky qenka që islami që na ka përshëndet. E përshëndesim edhe ne. Ndesë edhe na për zemërsisht. Po, ka mundësi të njoftoni edhe dëgjuesit cila vegla ju bëni dhe kryesisht me cilat vegla paraqitni, do të thotë për çdo njerin edhe për të nderuar Bajram edhe për Dalipin, si doni vetëm të do të na përgjigjeni këto pyetje, në këtë pyetje do të thotë ai zotëroni dhe cilat vegla i zotëroni, cila vegla dini ty bëni. Unë i zotëroj gati përgjithësi çka është vegël me tel, gjitha vjubi, do më thonë për qiftelis, primi, sharkis, violinës, bibes edhe kitarës ka pak, do më thonë me tel, përgjithësi gjitha vjubi. Unë për veti, Agim, dhe qifteri edhe sharki. Tjerat nuk i preki se ata shumë janë veglat mira, po me bo me jura keq, ma të këqia s'ka. E ma mirë ku mete që të dyja.
Me të vërtet, po ju falenderoj të dyve. A shkojmë me një këngë dhe nuk e di, e keshim këngën e Selman Kadris, më do këtë këngën e porë. Jo, ajbe burim çaka për flamur diçka ka. Atëherë burime, kush e kishte se tash me të vërtet nuk e kam regjistruar burimit të ta gjej. Atëherë shkojna me këngën për flamurin, kushdo që e ka kërku e përshëndesim. Baci Bajram e ka kërku e përshëndesim Bacin Bajram edhe një.
jam me valjo në gjithënie, na je forcë, na je dashnie. Kur na je po dashnie. O zemra ju knofshit gjithmonë. Faleminderit shumë, gjithmonë knofshit, vërtet një këngë e bukur, një interpretim I shkëlqyshëm. Besoj që Baci Bajram pra ka kërku këtë këngë, besoj që është ndaj kënaqur, edhe I urojmë qase të bukura në vazhdim, pasi që e lexova Baci në vërtet Burim Caka nuk ka kërkuar ndonjë këngë, por kjo është dëshirë e ishminatorit Baci Bajram, ndërsa Burimi kështë bërë pyetjen që ju përgjigjet. Do të shkoj vetëm të lexoj edhe një përshëndetje që na ka arritur nga I nderuari vërtet nga një rapsod dhe një këngëtar I njohur, besoj që dhe ju e njeni, është I nderuari Muhamet Avdiaj, I cili shkruan përshëndetje edhe për këngëtarët Bajram Aliu dhe Dalip Sulejmani, zemra ju knoft. Përshëndetje Radio Lyra, përshëndetje për të gjithë stafin dhe dëgjuesit, e një përshëndetje edhe për ju miku Agim. Na shkruan pra Muhamet Avdiaj. Përshëndetje për zemërsisht. Është një këngëtar, një rapsod, vërtet edhe ai ka qenë mysafir disa herë në valë të Radio Lyrës, e falenderojmë shumë që është me ne dhe I dëshirojmë të kaloj bukur. Po, me qenë se ishim atje tek Udat, ishim tek paraqitjet e para aty ju e jetë me siguri në Uda, kur kanë këndu këtu një herë, ne gjenerata paksa me vjetër e mojmen, kënaqshin këngëtarët dhe kanë herë unalshin dhe folshin mandej plest. Do të thonë fjalën e marrshin plest dhe tregojshin mesele të ndryshme, tregojshin zjarje të ndryshme, po tregojshin edhe fjalë me të vërtetë që natë të rit nuk I kuptoheshim kanë herë. Po nëse spritoni, nëse dini, po nëse ju kujtohet se është shumë interesant kur del njëri para mikrofonit I harron shpesh herë ka ato që dëshiron ndoshta mi thon. Po kisha pas dëshirë nëse ju kujtohet ndonjë ose anekdot ose po Joni thëke atë fjala popullore e vjetër thot vjen fjala e çet fjalën. Po. Në kohë që me qenë se kish folë edhe dikush, ma kish kujtu diçka. Për ata po te kur ta qesin mikrofonin ai s'flet hiç. E për çatë është pak më ndryshe, si tha pas. Nuk e di veç me të vërtet nga njëherë njerëzit kur vinë para mikrofonit I harrojnë dhe vetëm ndonjëherë I harrojnë ndoshta shumë gjona, po besoj që ju ka ngel në ndoshta në kujtesë ndonjë mesele, ndonjë anekdot gjatë darsma, po. Un po përmona çati te vetja, s'po hiki më lak se më spreket dikush. Edhe një këngë kam, është një YouTube atë qish I vogël kisha dëshirë. Po. Të kënu me një vend, këno një kongë, a I plakët dhe hajde dhe një beqon, hajde dhe një. Po, hajde dhe një. Kënova dytën, e zemra, kënoft, hajde dhe një, bre. A mund është, po, muna. E dikur u bon si te, për thash, hoq, thash, pa më kalzu, desa duhetun me kënu që isha kom nisën, son të tha, o, desat në co është mirë më aqën, tha vesh këno, hish më sonat. Ta pas ka bon, sikurën isha për të regoj, edhe në që ta fjallën, nëzirë fjallën, po isha në gjatë, kër isha I ri, kam qenë aktivist në shoqërinë kulturë artistike Drenica, por në kam qenë seksionin e dramës edhe në grupi letrar. Po kur vishin këngëtarët, kur vishin me dho koncerte, na me qenë se ishim aktivista në shtëpinë e kulturës, na kishim përparësi, ishim pa parë edhe kur vishin këngëtarët, do të thotë ishim bashkë me këngëtarët, publiku vike ma vën. Edhe kom harru kush kanë qenë tash në shoqëri, erdhën me kënu, edhe po ju me siguri keni pas rast edhe ju kur keni para se me dalë se keni qenë edhe antar të shoqërive.
ata e bënin provën e parë fundit, do thot para se me dalë koncert, para se marrën dëgjues, ata shikues, ata këndajshin atje edhe unë ju bashkangjit ata me kënu me ta. Edhe njëri po më tha, po ti tha po kënejsh, tha mirë. Thash jo në mirë s'kënej, po juve pja vidisi. Edhe i mu tha pak, vetë vërtet ata kënejshin mirë, po unë e po ta qef me bo pak. Humar thash unë s'kënej bujër, thash po juve pja rregulloj. Po sikur ti që edhe ai plakë, të koko plak I mirë se ka posjef mjë ushtru, po pak a shumë tani me atë ka posjef edhe me bëj gare me sigurisë, ju keni ditë me kënu, po ai ka dasht pak mjë nguc, edhe po gjithsesi fillimet janë vështira në çdo lami dhe në çdo drejtim, po mendoj edhe në art edhe gjithkund. Po tash me siguri edhe Bajrami ka me tregu ndonjë mesela, po ndonjë anekdotë. Po shumë, po unë e kërkoj ndjes për sonte me të vërtetë diçka se unë edhe prom ku kënu shumë te në 4 orë në mëngjes kom marrë unë. Jam aq I lutem që po hatërisht që ka thonë ai mos me ja tregu Dalip. Po vjen pakesh, po unë jam me të vërtetë I lutem. Seriozisht pa ju bolaj ka shumë bukur po del edhe po më kënaqem unë shumë poster, po edhe shumë mirë po këndoni shumë mirë. Unë s'kam çam ju thosë se më vlerësoj juve se ju jeni keni bën jetë para me këngët, po me të vërtet unë veç që kisha një frikë të ju që nuk do të mos kemi probleme me rrjetin, kisha frikë të ju sa është rrjeti I fortë. Po me të vërtet keni më bindë edhe vetë, ka dalë incizimet shumë bukura dhe shumë mirë jemi duke shku deri këtë. Vetëm ta lexoj një përshëndetje që na ka arritur rapën nga poeti Ram Bashota, respekt për të pafund, thot për ju dhe zemra e juaj të veçantë dhe zërin e juaj të veçantë. Respekt edhe për radio lyren mikun Agim Gashi. Nëse ka mundësi një këngë për heroin Muj Krasniqi, ju falenderoj dhe respekt për juve. Shkruan I nderuari Ram Bashota. Po me siguri ju ndoshta po ndërhyjën para se me folio se ndoshta ju më shumë këndoni këngët edhe tuajat, po edhe të më të vjetra kështu, po. Jo, tash pak ndërprej. Realitet është unë nuk jam këngëtar më I miri, po e kam një shprehi, më duket se e mirë është. Po foli drejt. Jo që atë këngë në repertuar se kemi, po unë asaj këngë shembull për për Muj Krasniqi të Beqit Muj nuk e pri edhe s'ma më mirë që e qes në fund. Sa me bë lloç atë këngë të mirë, më mirë s'po nisi hiç, po them aty kërkoj ndjes se unë u përgatita më shumë ti edhe pak në shpresat Bajramit, edhe pse kemi kënu dhe në sabat prom, se shtu na jo kuptoj zakonisht. Po unë jam përkushtuar më shumë se po jes në atë repertoarin tim ose atë këngë të mia mirë, po kur të vjen radhë në herë tjetër ne mbledhemi makallallak bom me pak. Ja plotësojmë dëshira çdo, po thuaj se çdo ndëgjuesi to. Po falënderoj për vetë se unë I kam bërë pak vite nderuar Agim, edhe atij shokut I kërkoj ndjes që unë këngë të reja shumë pak po I mësoj. Dhe I bona më gjatë te 4 vite. Edhe mu ma mori mend jashtë sepse me të vërtetë edhe unë jam rrit me këngë të reja shumë pak kemi tani angazhime shumë, unë kam fëmijë shumë I pas vjen keq që shumë pja realizoja dëshirën e çdo njonit. Kam dëshirë për secilin me kënu ka një këngë, po shnosh nuk jem vetëm personte na bashkohemi I kem komplet grupin, cili I kënon këngë të reja, do I kënojmë këngë të vjetra, mos marrin gjojnime që s'dojmë I kënu, asëse. Ka I dim kem, do t'i kënojmë. Se është bo problem, Agim fak, është bo, jo problem, po është bo si e pamundshme në kohën e sodit, një solist, ose një këngëtar se një grup t'i mëson gjitha këngët që ka ekzistojnë. Pse? Qëta shembull për një heroj, po përmeni emën, ja aty në më kënu ja kujve. Normal. Do me thonë, ata e kanë meritu. Si në këtë botë, si në atë botë. Mirë po, problemi është që
për një heroj janë 5-6 këngë, 7, 8, 9, 10 cilën me knu. Do me thonë, cilën, ose jo me knu, për cilën me mësu. E mëson njënën ta përësit tjetërën. E di që dëshira e dëgjuesve. Mirë po, me të vërtet nuk është s'ka njeri, ose mendoj që edhe kompjuteri mbushë me aq këngë, se shembull, ne kemi heroj shumë. Shembull veç po e bëhesh 15 herë 10 këngë, sa po bën plot. Do me thonë, për atë unë thash si interpretues, si këngëtar, ka pak po mundohemi për shumë tekstet tona që me diçka e jona. Normal, po çka kemi mundësi të bëjmë, po nëse vjen radha tash me grupin komplet, atëherë nuk ka problem. Me qenë se jemi të tekstet dhe tash ju të dy keni edhe nga një afinitet, ju i nderuari Dalip shkruani edhe tekste vetë të këngëve, po i nderuari Bajram gjithsesi është edhe mjeshtër i madh i vegla muzikore. Atëherë para se të shkoj me një këngë tuajën, nderuari Dalip, unë kisha pas dëshirë të bashkëbisedoj pak edhe me të nderuarin Bajram për veglat, për rregullimin dhe ndërtimin vërtet vegla muzikore. Kur i ka lind ky pasion? Kur keni filluar? Ka lind për me punu veglan me rregull, kështu si thonë. Ata po unë atëherë kisha vegla primitive, do me thonë vegla që i ku marru të në herit e mjeshtit e Kovasht, do me thonë vitin 73-74 e kom fillu me të madhe, sharkia, qiftelia, do me thonë atëherë këngëtarët e mëdhej, me famë të madhe që në konë gjithë kanë blej prej me, kanë instrument të në herit. Muni mi pa, se simbolit i vetë mi jam muni i pari që kom qitë me shtres të zezë. Po. Është, tani kom fillu me gjysëm si metonet e qiftelis, është i pari Qazim Berisha, nëse kene ndëgju si violinist i vjetër. E kam njoftë mirë, sepse në shkollën tonë ku kam kryu gjimnazin ka qenë kurir, dhe me të vërtet ka qenë ma pedant se profesorat. Ka qenë një violinist që ka këndur me do të thotë nuk lindë basi. Ja, s'ka, ai ka qenë i lindur. Njeri i pa shkollë, po me të vërtet u konë njeri i muzikës, i mendimit lartë të veglës, sidomos violinës, ta i s'kem pos. E është, i pari është Qazim Berisha, i cili ka vënu 4 simetonën qifteli. Për i ti tani pa ta morun e filluave ka 4 atëherë, tani dikur ma vonë, edhe ma tepër i lypshin këngëtarët. E teri mo te, s'po flasëm te i sot më është me 26 perde i ka qiftelia. Tani kum fillu që ashtu, jëm kanë terin, vitin 91 si lëshoha, se te në vitin 91 i kum punu regullisht, me të u komajt familjen. Jam kanë i mirë fenomen, edhe prapë sot haloj i punoj këtu në Gjermani, mirëm haloj me tu, qërtu më ka shku jeta vetu me tel, edhe me këngëtar. Po, keni problem këtu në Gjermani të sigurani dërurin, se më duket nuk jam fortun e njërë me këto qeshtje, po ma mërmendja që ju me ndërtu muni me maru pe çdo druri, po në veglat muzikore besoj që nuk e kanë atë efektin e vetë njëjtë. Po, Agim ka drun, në Gjermani ka drun pa e sap mund në gjanë, edhe nuk është drejt. Gjina druni në Gjermani, po është një dru i veçantë, që është shumë drun kvalitativ, edhe është i Iran, s'po di si thëmë, se këta e shetë drunin. Të në Gjermani nuk ka drun kënd që nuk e ka në rojt atë gypjen e vaditjes. Do me thonë, druni këtu e të shumë i ranë, nuk ka s'ku i joni i Kosovë si natyrës. Ta e bojnë drunin me zorë, si thëmë, druni është ma i ranë këtu. Po gjinë, druni i gjojt gjitha këtu, tu nuk ka sen që s'u në gjonë. Po halo punoj në pak natë, si thëmë, pundore ma shumë, se me mjetë teknike. Do me thonë,
druni po xhinën, gjitha xhinën. Është pak më. Për kapokin e kemi pak probleme Po. me umugjete këtu në xhinët ai druni kapokit, që duhet ja nga Italia, ja nga Slovenia me marr. Ka herë marr edhe prej Kosovës, marr prej Ilminës, i cilën i nxanësimi, ai punon sot për sot. Është më i miri për një herë për mua. Edhe veglat e tij çdo kombëtar gati i kasat. Po kam dëgjuar, po sa janë të interesuar të rritë për Çiftelin ose për veglat muzikore, sharkin, qoftë Çiftelin. Në Gjermani unë e shes shumë, edhe i lypin shumë, po i lypin me simbole. Po gjithsesi më shumë i kanë me simbole. Do me thonë ma shumë për estetik, me i lanë për jeshi atje Ma shumë, nuk ka ndokët në Gjermani shtëpi shqiptare që ekziston këtu në diasporë, që nuk e ka i Çifteli në shtëpi. Do me thonë e ruin atë pasurinë e folklorit tonë. Si Çiftelia është një libër i kohëve shqiptar, ato e din gjithë. Normal, po. Ka rujt historien, lauta, Çiftelia është ma vonë, po është një instrument i cili është i përpikt për kohëve shqiptare, i cili na ka përshtat zanorët tona në folklorin edhe përdore si vegël folklorike për folklor. Po, faleminderit, do të kemi rast prapë të kthehemi, do të bashkëbisedojmë, por nuk jem përgatitur shumë për na spontanisht do të po i përgatitur edhe për gjitha pyetjet që të bën, do t'ja kthej përgjigjen. Gjithsesi ne spontanisht po bashkëbisedojmë, jeni në mesin e dëgjuesve vërtet shumë të mirë këtu, dhe i falenderoj gjithë që janë me neve dhe nuk janë pak dëgjues që vërtet po kënaqen në bazë të shkrimeve të tyre. Po isha kthyer të nderuar i Dalip pak dhe të shkojmë tek tekstet e këngëve. Kur keni filluar ju vërtet krijoni tekste për pasi që kënga jam i sigurt që ka lind para se të shkruani tekste, po si ju lind ideja dhe kur keni filluar të krijoni edhe këngë të vet kështu? Pas siç e ceke vetë edhe ti, njeri u fëmija fillon imitim i thënë, po unë se kam marrë kaptit, imitimin se më vjen sigur me lujt me dikonin, du me thonë po i dol me pas dikonin për me a fillu kongës, mirë po dikur kur në pas shkollës, në shkollët mesme, diçka më lindi një ide që vetë shifsa situata dhe këtë kongët e mija që ka janë, tekstet e mija janë më shumë tekste aktuale, du me thonë pa fantazia shumë. Tash për me shkujt tekst të një dëshmorit du të me pas material, biografinë e ati, shkurt. E unë jam marrë më shumë shembull këngën e parë pse më non më lindi me kaq fantazia, ka kënu në bia Lili Gostivarit, tekst Dalip Sulejmani shkruan aty. Atë bona isha në Berlin, në Berlin e nisha veten shumë keq, shumë keq. Edhe ja fillova të shkruaj diçka, se kënga nuk është zor me shkru, mirë po është zor me rimu. Mi pëlqej rreshtat. Se nuk mundet me rresht. Unë po të ndërhyj me të vërtetë, po, edhe mundesh megjithatë edhe në shkruaj poezi, po edhe e tekste këngë shkam bon. Po për me shkruajt një tekst këngë duhet me kon pak a shumë edhe mos ka këngëtar me pas vesh këngë, ma merr mendja mua me njoft këngën sepse vërtet për pasërime, si po thoni ju, duhet me pas edhe ato zanoret më përputh në mënyrë që vërtet kur të nxjell melodia mos me mujt me këndu këngëtari, se nëse në rresht e shkruan me 2 fjalë, tjetër në rresht me 10 e ki pak më ndoshta kam gabim, po ajo do të plotësisht me vend është. Do të thotë janë pyetje edhe rrokit më merr mendja mua tek tekstet e këngëve, do të janë vërtet përputhme në mënyrë që kur del te kënga atje kënga kur del ne do të thotë kur kënga këndohet vërtet a ketë atë melodin e vargut a ketë vetë atë melodin, mandej këngëtari e gjan edhe melodin, po këngët të cilat i keni shkruajt ju kryesisht i kendani vet apo keni ju pas këtë fillimisht e pas këtë këngë shkruajt mos gabosh një tekst për të tjerët, po a krijoni edhe për tjerët apo vetëm për këngët për veti do të thotë? Po, ka që kam bon, po
kam për këngë popullore më kanë thirr ato janë femra që kënojnë, mirë po s'janë paraqit, ato kanë kujtu që kërkoj unë sigurisht llogari për ato, po unë nuk e bëj ato për të bëj i pasur. Atë kam dëshira, atë kam qef, atë kam shprehi, atë kam zemër, për çfarë edhe bëj. Se shembull mundi fjalë që më kujtohet unë çohem nga xhumi dhe shkuj sa ajo fjalë mos nuk vjen në kohë. Normal, inspirimit vjen në moment dhe ai që nëse se nol. Ju kuptoj. Po. Teksti më vjen më lehtë me shujt se sa melodi me gjithë, se melodia është e zorshme. Se shembull, si që e shihni edhe ju, po thuaj se përveç disa këngëve të reja, pasi si ka bërë kompozitor, thuaj se të gjithë tekstet, të gjithë melodiat janë vija muzikore e njëjtë. Me të vërtetë po, edhe ndoshta edhe ajo është interesant, për mua shumë vjen më interesant. Është interesant me gjetë një melodi, një vijë muzikore që asnjë këngë se ka. Po ajo do të thotë përpos tekstit është kompozimi ato dhe janë gjëra që vërtet duhen një këngë, po është pak sa vështirë njeriu me bot gjitha, do të thotë vetëm me këndu, vetëm me shkruaj tekstin dhe vetëm me gjetë vijën muzikë, do të thotë melodinë edhe gjitha ato, po kur dikush këto gjëra janë edhe me të lindur, domethënë kur vërtet e don dhe e kultivon, e ushtron, çdo gjë vjen spontanisht më vonë. Se mos t'i jap kosës shumë hap. Kam qenë nxënës i shkëlqishëm, edhe gjuhën e kam dashur çdo herë. Domethënë, nëse ai person që shkruan tekste nuk e din gjuhën, atëherë ai s'ka shkruar. Normal. Ose nuk e se shembull me ja fillun e sa këngë që i ndëgjojmë edhe të vjetra bilet. Sa gabimet janë totale mirë, po janë këngë të mira dhe kanë mësuar. Ku i ka rënë krye ka korrigjuar. Atë që s'ka rënë krye, çashtu e ka kënu. Në të vërtetë. Po kam fjalën që me shujt tekstet ta njofsh për çka mendoj atë lëmi që e shun çat këngë duhet ta njofsh. Unë për shembull, unë kam këngën e Azilit, unë kam këngën Gurbeti, që çka kam hjek vetë dhe çka është realitet. Kam ajo kënga që është ku janë burrat me plisat bardhë, më thonë ajo është realitet, ashtu e kum pa venin tim, edhe ashtu e kum shkruajt. Më thonë kur gjë nuk shtoj, edhe nuk lë manga se dikush e bën një këngë për dikujt, edhe e bën satelitat, aeroplan. Njerëz motor, as luan. Jo, do të më dhaj. Kur gjë, shembull, atë kam fjalën për mana as sa dia sa muj, çati. Po normal. Po ofër 150 këngë çto çka i ka tekstet të vetat, që janë tekste mi lexu dhe mi këndu, pa marrë parasysh cili këngëtar janë fenomene, janë me të vërtet i ka krejt me rastet që kanë ndodhur. Realitet. Nuk i bën vetëm ta marrë tja e shoj dikuj një këngë, o këngë filoni, për shembull sikur që i shpjegojnë historitë, dikush edhe nuk e shpjegon atë realitet. Po ky i ka të këngë që me to shpesh herë kum pas edhe grindje, pse Dalip vet nuk i kënon këto këngë. Tani më javë meloditë, për melodi javëgjoj çdo këngë që e kënon i nimoj. I kam nimuar gjithë ky thotë çështu, unë tham pak çështu edhe vinat. Jo lumti është mirë. Pazitit se dia e keni ndëgjuar këngën e Zaj Pazit që ka kënon ky, është një këngë tash e kam jek për YouTube, tash e kënoj edhe një herë në studio. Është këngë me të vërtet fenomene. Tash unë kesh ka ju thamë me kënon një këngë tuajin, pra i nderuar Dalip, por para se të shkojmë me një këngë tuajin, do ta ndoshta nuk pritoni ta këndoni këtë të Zaj Pazitit, po. Në radhë mos ndërprej dikush një Haxhiu i ka Suedia, se në Suedi një 2 vjet i kam kalu, po ja kënoj një këngë Gurbeti atij. Atëherë vetëm pak të shkojmë me para se të shkojmë me këngën që ka kërkuar Haxhiu Rapsodi dhe këngëtari, ne vetëm të falenderoj me që janë duke na ndjekur drejt për drejt atje nga Facebooku, pra ku jemi duke shkuar. Me ne është nderuari miku Ramadan Reka. Mandej është kushërini Agim Gashi, falenderoj shumë. Është dëgjuesja jonë në rregull nga Düsseldorf i Gjermanisë, Lida, me ne është edhe dhëndrim i respektuar Enver Mecini. Ndoshta ka edhe ndonjë tjetër, gjithsesi ju kërkoj ndjesë me këta që i poshë dhe i përmenda, por do të shkojmë me këngën, pra edhe një herë vetëm ta shoh na ka shkruar edhe një herë nderuari
Hajia thotë mundësisht nëse premton koha një këngë korçare, pasi atje pas ka kaluar edhe disa vite unë kam mësuar disa këngë ajo trev apo pasi shkoj shpesh atje dhe kam takuar edhe një dervishin të cilin e përshëndes shumë. Kërçovare domethënë, se korçarën thash pikor se s'di atë si po kërçovare. Kërçovare, më fal se kurçës, jo po kërçovare. Ase të mora vesh unë, hajt. Më fal. Atëherë por do të shkojmë fillimisht me një këngë pra të gurbetit të cilin e keni shkruar ju. Apo Dalip nderuar. Atëherë vetëm urnani, unë po e ndali mikrofonin tim dhe do t'ju dëgjoj me ëndje. Faleminderit. Që jemon gërbet, o gjërat ma të mirë këtu me të më përjet. O që jemon gërbet, o mirët ma të mirë këtu me të më përjet. O ta në për pak, o jem konë pas nis, o tash me u këthyje mos po mu më fërqysh. Qëndri e minot pa kufi, o edhe pak marrë në shtetësi. O pasaportin e shtina në gjep, o ko shkoj shpika një herë në vjet. Shkojmë, sa që mund po ndërtojmë, o si vjen remi, o veto t'i gëzoj. O shkojmë me rrim, o 3-4 javë, o këthemi prap me gjepa tha. Kërdo kërët mira mjerët mat njerës po kryen o kredijat. Po thotë plakun klas që o kinit, a me thirë o pa e jo babgjesh. Qysh dush, o po jemi nip, a ti s'ke faj dhe te këm. O lumë
të natlum, o për një pëmbesa, dalim dreke këthen o mas nesra. O këthem sot, o po këthem nesër, kohare vama e shket vjetren. 70 vjet gurbetoj rafshu, ma unë gurbet ma të mira toj qova. O tash po i kri, o ne këngëtare, shta qosh valla të shkon jeta. Knova ju, dhe knova vete. Në dhështë zotja, tanë dhe mosela me tete. Zemra e knofte, e knofshit gjithmonë, ju lumushin gishtat, falenderit shumë. A lipi dikush Selman Kadrin? Po, e ka lipi miku Agim Zeka, kolegu im, pra dhe vazhdani, po.
qena jo katri je po merat Berdojnë verbeno Otra po merat Marke tortota Sulejmani kadri jashtu vatan Bojoj këto Shqipëri ja djemë se ko Kosova prapone veshkije aje do të marim O zemra I knofshit gjithmonë. Kanë milion. Dëgjues të nderuar, faleminderit shumë edhe një herë, ju falenderoj zemra e knoft gjithmonë. Po jeni niftoj dëgjuesit që jemi drejt për drejt në valët e Radio Lyrës, jemi në emisionin Mysafiri së dieles dhe sonte me ne janë dy rapsodët e mirënjohur Dalip Sulejmani e Bajram Aliu, që ti falenderojmë për zemërsisht dhe na kënaqen, po kështu po shkruajnë edhe shumë dëgjues të cilët janë duke na ndjek neve. Tash dhe vitalizoni përshëndetje që na vjen nga Sleholmi dhe shkruan I nderuari miku Arif Gjeloshi. Përshëndetje për stafin e Radio Lyrës, ju miku Agim Gashi dhe shahirat që na kënaqen me këto këngët e mira. Edhe gjithë dëgjuesit e Radio Lyrës ju uroj një mbrëmje të këndshme dhe të bukur, na shkruan I nderuari Arif Gjeloshi. Faleminderit edhe ne përshëndesim. Vetëm ta lexoj edhe një përshëndetje që na vjen nga një dëgjuese e rregullt nga Franca, është e nderuara Sevi. E shkruan mirë mbroma, përshëndetje Radio Lyra, stafi Radio Lyrës të vërtetë dhe mysafir të juaj të ftuar në këtë mbrëmje. Uroj vetëm suksese me respekt nga Franca, pra Sevi. Dhe në fund të ka shkruar të rrofshi e këndoshi gjithmonë pas këngës që e keni interpretuar tash. Faleminderit respekt. Vërtet po sa ju tani të dytë apshe fati ju ka sjellë se të jeni bashkë, të jeni afër, dhe kjo është vërtet është besoj që është kënaqësi për të dytë, pasi që ju e di që mund të këndoni edhe njëri vetëm edhe tjetri, po megjithatë është mirë kur unë thash por në krimtari artistët kanë dëshirë që të kenë dikant që I kupton dhe kush ju kupton juve më mirë se ju njëri tjetrin. Dhe kështu që nga një herë bile hjekni të paktën edhe ju mërzi, po edhe ju hjekni mërzi atyne që I keni afër juve. Ashtu është. Po keni gjatë festav apo ndoshta keni ftesa kështu edhe nga shqiptarët që jetojnë qoftë në Gjermani, qoftë në shtetet e tjera, në ndonjë ose ta quajmë kështu tash koncertet kanë kaluar në atë formën çfarë kishin përpara, po gjithsesi ndonjë manifestim ose ndonjë festë merrni pjesë kështu ju gjatë qëndrimit tuaj sa jeni këtu në Gjermani? Po, Agim, na morëm pjesë çdo festë që manifestohet, festat tona shqiptare, domethënë. Po, marrëm pjesë çdo ku barë Gjermanien, jam kanë Hollande, kem qenë, domethënë në Austri, në Itali, kam mas na kanë ftuar. Po na e kemi edhe grupin, kemi edhe harmonikën, kemi edhe të gjitha kështu. Domethënë jemi grupi, kemi edhe 3 anëtar tjerë, me të kështu jemi të rregullt, na thrasin. Po unë edhe ashtu kështu e kam edhe odën shqiptare kështu me shiltit, sikur te na, që I kemi pas ato peqem në Gjermani këtu. Rregullisht bojmë muzikë çdo javë, përveç që shkojmë një kon, ka herë na ndodhe edhe në mujt. Po rregullisht jem të thirrur, jem të angazhuar, japëm kontribut për
adhëtarët tonë, për shqiptarët tonë, kudo që janë ata që na dojnë, jenë gjendje për të kënojmë. Ju përgëzoj vërtet edhe për këto edhe rodën edhe sepse me të vërtetë shqiptarët kanë filluar të kthehen gjëra me të cilat vërtet identifikohemi ne si shqiptar, sepse me gjërat dhe vetëm me sanet dhe me gjërat tona, me meritat tona mund të ecim përpara, sepse duke kopjuar të tjerët, besoj që kopja gjithmonë është më e dobët se origjinali, nuk kemi nevojë askan me kopju. Pak është gjatë në kopimet i bojmë, po... Jo, do shta me thonë tek muzika, kur jemi, pse mos me ndëgju një muzikë burimore çfarë kemi, vërtet çfarë kultivoni ju, një muzikë e cila ka rënje dhe e cila vërtet na ka përcjell ndërshekuj si shqiptar. Ashtu është. Po, vazhdoni. A ka vend për me kallëzu se ma kujtove ti? Po veç fol lirisht. Ta, ç'kjo me huja dhe joqa që pata fjallën, me pse me marrë që të huj. Normal. Baba jem ka punu me një dhëndër shumë gjatë kohë me një firmë, në Shkup atje. Po? Edhe e gjona e dhëndër një dek të fiqit. E thot babës tem, o shukri ma si përshkon ma heret, e kryim punën, që e të shpija dhe mele. Po mjellë, thë. Edhe ki, baba jam me merë atë fiqin, dekën e fiqin dhe nuk e mjellë të baqe e dhondër për të e vetja. Edhe vjen një kohë, fiq i rritët ki hysha se ka këshyrë ki dhondër që... Me dërshtet, po ka nga pak ndërpremje, nuk e di pse, vetëm pak... Tash është në rregull, nuk di kishte një ndërprerje kishim. Po ku meta? Po kur e ka marrë fiqin e ka mjell në boshqet vet, nuk e ka thue. Çështo. Edhe erdh koha nisi me bë kokra fiqi edhe po e thirr baba ma dhondër, mos ja zojmë në Halil. Hajde se u bë fiqi e koka të mira tamla sheqer vallaj. Vjen aja të thot. He. Të shukri. Po në nuk të këmë thonë, me mirë të basha jote, të emja. O, thot valak, qëta që kjo emja është emja, e huja nuk ka. Thot, kjo ka binë basha teme dhe qëta ka me majtë, Halil që ka dush banë. Edhe unë po thot, ma mirë që ato që nga ka mjellë të partë me kontorna, se ato të vjetra, ato të hujet vala, na të dalin asibe dardha të tharta, s'hanë ata. Ma mirë për i majtë që të tojtë këj këmi mjellë ne. Po thashun edhe pare, sa do të letë është e mirë kopja, originali është nuk krahasohet me original kur, dhe pse mos me majtë originali. Unë kisha fjallën tek një muzike cila ka hyrë pas luftës në Kosovë, është ne nuk dojmë maskant me demasku çdo kush i ka ato drejtat e veta, po është një këngë pra më shumë orientale, është Tallavaja, e cila po këndohet dhe po pëlqejet dhe besa dhe po fitohet mirë prej saj. Po... Na nuk e kemi interesin për ashtë shumë, sa kem qef me kultivu, jo me kultivu, po me punu ma te për folklori. Folklori është liber e joni, folklori është liber i kombit shqiptar, ato nuk duhet të haroj, si i ri, si i vjetër. Është e jona edhe nuk bën me qitë mazdore, se Tallavaja është një muzikë për knasit e njërë, pa ajo nuk po shko gatë. Folklori ka tjera rranj, ka tjera lezete, ka tjera shije, do me thonë, ka nga të djemë të mi, 2 djemë më kanë linë këtu, tash më vesin babi ku qka i që kjo kongë, kjo po dhe ke përqeton, kjo po dhe ke përqeton, do me thonë, ke që shke në diaspor na duhet me majtë tonën. Mi të regu të kuj që na jem shqiptar edhe nuk më tjetë. Për fe, atonë, fe nuk e opi as njënën fe, si cëla fe e ka të vetën. Nuk e kisha të... Po, se kisha... Identitet. Po,
Se kisha tek feja, po megjithatë tek zhanret e muzikës dhe tek muzika, sepse ajo feja është diçka personale dhe njerëzit përcaktuan atje ku dëshirojnë vetë. Do të shkoj vetëm ta lexojmë, e kemi edhe një shkrim që na ka arritur në Facebook atje ku jemi duke shkuar drejt për drejt dhe na vjen nga Regje Isuf Sejdiaj. Mirëmbrëma nga Hildes Hajmi, përshëndetje për juve, Bajramin dhe Dalipin, nëse ka mundësi këngën po ku vend nona e bija prej Dalipit me pëlqen shumë. E bëjmë. Edhe e kam edhe një përshëndetje vetëm të mos i ngelim borçë nga një profesor i nderuar që tani më është edhe dëgjues i rregullt i Radio Lyrës. Falenderojmë shumë që është me ne. Është i nderuar i profesor Sabit Begu që jeton në Holland. Shkruan përshëndetje për Radio Lyrën dhe për mysafirët që po na mbajnë të ulur kam kryq në përbotë, nëse bën një pyetje për mysafirët, nëse me që po thotë kuptuam që njeri në jetë të tërë kanë kaluar në jetë të tërë kanë kaluar në Oda. Universitetet ishin padyshim Odat. Cilin vend ka zënë rapsodet dhe pleqet rektor apo profesor ligjërues të cilët e kanë zonë, po cilin vend e kanë zonë rapsodet dhe pleqet rektor apo profesor të ligjërues. Ashtu i quran juve dhe i quan edhe pleqet të cilët kanë marrë pjesë në Oda. I nderuar Agim, nëse konsideron që nuk ka vend, po jo gjithsesi, e falenderojmë, na shkruan kështu pra dhe ju përshëndet përzemërsisht profesori Sabit Begu nga Shala e Madhe i mërguar në Holland. Faleminderit, ato e përshëndes përzemërsisht. Për nëse flitet për këngëtarët e vjetër, është Sale Bajrami, i cili ka zonë me Feres Krasniqin, vendin e parë e ka pasë në botë, po tashmo kohë e folklorit gjithmonë është folklori evropian, cili ka zonë Alija, këngëtarët e vjetër. Tash me këta të rritë nuk jam marrë fort që me ditë se cili po e zëvenin, veç folklori ku do në botë që të kënohet çdo kush e kupton edhe e merr vesh se çka ka nga jur mrena. E përshëndes. Gjithsesi edhe pajtohem plotësisht me fjalët e profesorit, sepse historia e kombit shqiptar është përcjellë nëpërmes këngës. Ne e dim që deri vonë s'kemi pas as shkolla, as universitete, po fatbarësisht këngëtarët kanë qenë ata të cilët e kanë bërë prej gjenerate në gjenoratë dhe deri në ditët e sotme. Po shkojmë, nëse nuk jeni lodhë, di që jeni lodhë sepse edhe keni pas edhe aktivitete tjera. Po të vazhdojmë me këngën nëse nuk pritoni, sepse vërtet unë po e shoh orën vazhdimisht, orën edhe 15 minuta, dikon edhe 14 minuta na kanë ngel deri në fund, andaj të shkojmë edhe me ndonjë këngë në vazhdim.
Kuma në vita gjejni vene, shuj mojnon o qka po flet, se kra e krye majnë për pete. Në të të vaj bitë martoje, ftohet fyti me akullo, e lirat flok non smuje baje. Në gosti vaj bitë martoje, ane vjeres qysh me thon, o pare lianor s'te mendore. O me t'martu o dikun ka dibra, o ja mojnon fjallë ti kano me bishta. Në këqovoj bitë martoje, e kanë veshjen shumë të ron, o me hes rruges nuk mujnë kame. A me donë biti ku ka struga, o jo mojnar, o ujiti tuta. Në manastir bi apo në prilepe, jo mojnon mo zot ma kesh, o kat të shkrijet në shkozat e te. Në manastir bi me të martue, pak shqiptar njën kanë qelu, o nuk gjoj shoqe me kuvenue. Në preshen bi anë Bujanov, o më shohet nona, o në qdo qoshe. Në Kosovë me dhonoj bie, shumë të huj, o aty kanë hi, o ma bajnon muna i drevije. Të martojnë pra në Shqipënie, jo mojnon gjuhen mirë se dije. Edhe fjole non ata te. Qish po duket, paske me të në vedere. O zemre knoftë, faleminderit shumë, edhe kjo këngë është me tekst tuaj duket të nderuarit Dalip, faleminderit shumë, ju falenderoj për zemërsisht. Faleminderit. Po tash po e shihni me këtë do të thotë përpara kanë pas albume këngëtarët kanë nxjerrë do të thotë megjithatë ju këngët e juaja të cilat i shkruani po edhe ju të tjerat edhe këngët që interpretoni vlen edhe për të nderuarin Bajram
I publikoni dikund apo keni ndërmend që të nxjerrni në ndonjë album të ardhmen? Unë mendimin e kem ashtu që ta bëjmë një album, jem të e bëjmë me Dalipin një album, po të shku gradualisht ka dalë, kështu që nuk i kem edhe qash për gut, po kem albume, unë e kam edhe kështu, ma shumë kam edhe kasetat vjetra, kam albume me ta shumë mira, po nuk i kam, hala nuk i kam qitë kështu në YouTube kem sa dushen kështu, ka. Po me i zotit o, Agim, unë qëta kongë që i kam fëmijat, e bëjnë një CD që atë, kush do në të angon, kush më zdo në së angon, që ashtu. Po lo diçka unë e pas, po kush merë edhe qonë më tutja ajo që tërpunë është. Se, si që thash parës, ka shumë kongë, janë bërë shumë këngëtarë, tash është pak koha mjegull. Kërë koha mjegull, normal është vështirë, tash sepse dhe të vjedhen edhe këngët, të vjedhen edhe gjitha, po se që tha dhe inderuari pra Bajram, ju keni shkruar mbi 150 tekste këngësh apo më shumë, po a keni nxjerrë dikun në një libër, të keni të ruajtur këtu, apo keni ndërmend të botoni dikun? E kështë qenë mirë vërtet se këto këngë të nxjerrni edhe në libër, në mënyrë që përcillen do të thotë brez pas brezi dhe të këndohen edhe nga të tjerët. Po unë i kam shkru me të gjithë, po njëherë, po se i korrigjoj me shembull, një këngë nuk e shuj pas, një këngë nuk e shuj një herë aty dhe u kry, po shuja 20 hera ma shumë, derisa ta shoh që nuk mungon diçka që është me rëndësi dhe që është. Që të na jape leje Zotit, diçka bëjnë. Po more, gjithsesi me gjithë dëshirë, dhe besoj që do të bashkëpunojmë të ardhmen, ndoshta do të ju pëlqen ndonjë tekst, do t'ja dhuroj, do t'ju shpërblej vërtet se keni qenë këtu, nëse ju pëlqen, po do të jemi në kontakt. Ju falenderoj shumë edhe një herë. Faleminderit. Atëherë i kemi dikon edhe një 5 minuta, di që nesër keni me punu dhe keni me shku herët në punë. Nuk kisha pas qef me ju, unë kisha pas qef deri në gjysmë të natës të jemi bashkarisht edhe dëgjuesit, po besoj që do të na përgjigjni në ftesës tonë edhe hera tjera, do të jeni bashkarisht. Tani mo rrugën e keni hapur dhe tani po e dini dhe ju presim gjithmonë në mënyrë vëllazërore me dorë në zemër, kur dëshironi jeni të mirëseardhur. Kishim shku edhe me një apo dy këngë dhe dal nga dal të shkojmë ka fundi emisionit. Po e bëjmë. Edhe, shqyqyrë që është e kufizu me koha se desat në thoi dukush në alë në breba, se shqivni që alasin i mësua. Falënderit, jo, zemër e knoft. Vazhdani, zemër e knoft, falënderit shumë.
sos desse doce. Martita, no povo já chorou. Zemra e knoft, faleminderit shumë. Po jemi krejt në fund, nëse dëshironi mund shkojmë edhe me një këngë dhe të pasi të kthehemi prej këngës që do ta këndoni, do të përshëndetemi dal nga dal. Vazhdoni nëse sini lodh një këngë. Faleminderit. Yo
na per ko mat miren shko benden zi ko mat miren shko Faleminderit shumë, faleminderit ju kënoft zemra gjithmonë, ju lumshin edhe gishtat dhe ju falenderoj për zemër se është pro. E kemi edhe një përshëndetje që na vjen nga një mik nga Gjermania, është i nderuari Ademi, shkruan kështu: përshëndetje zoti Agim Gashi, të uroj për emisionin e mrekullueshëm. I përshëndes rapsodet për këngët dhe melosin e shkëlqyer gjatë interpretimit. Po ashtu i përshëndes të gjithë dëgjuesit e Radio Lyrës së kësaj radio gjithë shqiptare. Me ndërime Ademi, Mosburg, Gjermani. Faleminderit shumë, miku Adem, të përshëndes. Po, faleminderit, besoj që edhe juve ju kanë shku shpejt minutat mu për veti, po, dhe besoj që edhe dëgjuesit e di që kanë dëshirë të dëgjojnë ande dhe t'jenë bashkarisht, t'jeni ju bashkë me neve, po e dim edhe obligimet e juve, ne ju presim si thash edhe pore, edhe herat të tjera, gjithmonë t'jeni mirë se ardhën. Për fund, nëse keni me shtu dhe diçka, fjallën mërë në dytë njeri pas tjetërit dhe dal nga dal të përshëndetemi. Unë i falemderoj gjithë dëgjuesit tonë, atë dhuruesit, ashtu e përshëndes edhe stafin e juaj, të cilët jeni me të vërtet mrekullueshëm. Kaq për me. Pra, unë për marrë fjallën, i falemderoj shumë njëherë për idenë tënde edhe për punën e ju që punoni, faleminderit. Është një rast që ka njeriu mundësi të dëgjon zonin ton, ai që kanë dëgjuar pa marrë parasysh se ai si do të jetë. Zoni mirë, zoni i pëlqyer ose jo i pëlqyer, ajo është tjetër, ajo është punë veshi. Normal. Po faleminderit. Edhe ju falenderoj të gjithë stafit që keni marrë kohë të na keni në shtëpinë tuaj drejt për drejti. Edhe në dëgjuesit ju falenderoj shumë, edhe ju kërkoj ndjesë, ndoshta kemi bën gabime, po njëri u gjallë gabon. Ja, se si mos e ndez cigaren thuj Bajramit, sepse do ta përfundojmë me një këngë, pasi ti përshëndesën edhe dëgjuesit, veç vazhdo i nderuar Dalip. Edhe ju them të gjithë dëgjuesve, po edhe kolegëve që janë, unë e di që s'ka këngëtar të keq, vetëm ka këngëtar që s'di me kënu edhe di me kënu. Edhe që kënë shqip edhe s'kënë shqip. Faleminderit shumë. Atëherë, po ju falenderoj edhe njerë për zemërsisht që ju përgjigj ftesës tonë, edhe në emër stafit, edhe në emër dëgjuesve, edhe në emër tim, vërtet për mua ishte kënaqësi. Uroj që edhe ju të mos jeni lodhur shumë, e di pas obligimeve që i keni, pas pra edhe mbram keni këndu, megjithatë vërtet neve na keni kënaq, për çka ju falenderoj për zemërsisht. Pra, ne do të përmbyllim me një këngë tuaj dhe ku ka më mirë se sa të përmbyllim me këngën tuaj, pas asaj këngës do të flasë asgjë dhe do të përbyllet emisioni, por të dashur me që këtu dal nga dal po ndahemi me ju, dhe jam i bindur dhe shpresoj që jeni kënaqur dhe ju bashkarisht sikur unë këtu në studio me këto këngë të bukura, me këta zëra të bukur, vërtet të këtyre këngëtarëve ishin me ne pra këngëtarët e rapsodët e mirënjohur Bajram Aliu dhe Dalip Sulejmani, që dy t'i falenderoj për zemërsisht.
dhe i presim edhe herave të tjera. Të dashur shqiptar, të dashur bashkëdhëtar, kudo që jeni, ju dëshiroj një natë të mirë dhe ju pres në emisionin e ardhshëm, në javën e ardhshme me mysafir të ri, pra Mysafiri i së dieles. Këtu po përshëndetem me ju duke ju dëshiruar një natë të mirë e gjithë mirat në familjet tuaja të dashur bashkëdhëtar. Faleminderit.
Şimdi dost